rrëp manit me nante. Qa gumbohën e për ty arante. E kushtë bëjë që foj për mu besante. Dynë në lëkore tani e kuptante. Se e dhone me ty ka më go. U ma se e kom bot pa të më pando. Fajti më mësëm le asë të pëtlo. Asë në nuk om dështë ta më qa më bo. Ashtë era pa, era pa. Zem, dham, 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 dham. Se për ti, e për mu. Ka që më vjen, vjen, vjen. Fëshko më këllu.